Kras kërkimeve të vazhdueshme të naftës, inxhinieri gjeolog Bardyl Krasta donë të sqaroj edhe ngjarjen e dikurshme të famullisë. A i ndjen se krimi nuk ka qenë aq i thjesht. Në radhë parë, duhet sqaruar pozita njerëzve me kapuç të zi. Qishin ata? Që kërkonin ato kohë turbullta, kur lufta ishte në kulm? Në përmjet tregimeve të pleqve, që i kanë parë, Bardyli mundohet të rindërtoj ngjarjen e asaj nate. Hill Minga, fshatar patriot, që i kanë bartur kapuçon të zinë me lundër, beson se vrasjen e kanë bërë ata. Ai nuk ka ndonjë fakt të fortë për këtë, por beson në intuitën popullore, në vëzhgimet e tij mbi pamjen, veshjen, sjelljen dhe veprimet e dyshimta të tyre. Por bindjen e tij e kundërshton fshatari tjetër, Micho Stroni, që me fakte bindse e fut në një udhë kryq të ri Bardhylin dhe Anën. Ai ka parë kapuçon të zinë natën e krimit, shumë larkë vendit të ngjarjes, në hanin e vjetër. Ata ishin të katërt, kërkuan një fener dhe u larguan. Ndërkohë vazhdon kriza botërore naftës. Fshati jeton me shqetësimet e mëdha të kohës. Ai nuk harron se dikur edhe kthej është kërkuar naftë nga specialistët revizionist sovjetik, por nuk është gjetur gjë. Ky fakt i kujton Bardhylit veprimet e tyre barbare, që me një mënyrë fshehen atëre faktin se këtu ka naftë. Ndërsa lajmet në televizor Hill Mingës i kujtojnë kapuçon të zinë, vrasjen e dikurshme dhe prishjen e barelefit. Kështu ngjallet një diskutimi rrept, ku në të nuk merë pjesë vetëm njeri prej fshatarve të moshuar, Stefan Haurja. Ky diskutim e nxit Bardhylin të shkoj përsëri në vendin e krimit. Çuditërisht, në këtë vend të shkret, a i gjenë gjurëm që vërtetojnë se dikush shkon shpesh aty. Dyshimit e ti i atërgon sekretarit partisë kooperativës Naumit. Një mëngjes, zbulohet se i fsheuri eshtë i panjohuri që vendos shenja në tokë. Në fshat vjen një hetus që merë në pyetje njeriu në kapur natën. Në fillim mendohet se a i eshtë ndonjë i smurë, por zbulohet se a i bën një pun të çuditshme me vetë dije. Vendosë shishe thellë në tokë, si shenja të ishë qifliqeve të dikurshme. Për ta bërë këtë, urdhërojnë ishë pronar të dikurshme të tokave e armiqtë e klasës, duke shpresuar se do të kthehet ndonjëherë koha tyre dhe shenjat e pronave të zhdukur mbi tokë, si pasojë reformës agrare, e kolektivizimit, e transformimeve të mëdha në fshat, duhet të ruhen në tokë. Njeriu me shishe është një fantazm e kohës së vjetër. Tani që u zbuluan gjurmët e panjora në famulli, Bardhyli dhe Ana shkojnë të qetat, por përsëri dëgjohen hapa. Bardhyli vrapon të zbuloj të panjorin e ri. A i mendon se midis krimit dhe gjurmëve ka një lidhje të vjetër. Të kujt janë këto hapa? Kush fshihet prapë në këtë vend të shkret? Përse fshihet? Përpunuat profilin të sinin. Po, një minutë tam.
Cât profil cam rășim prea profilele tăia. Të kemi të bërë me një ndërtim geologjik tjetër, apo duhet parë me njëherë? Ne do të përpunojmë edhe njëherë, me korrigjimet tjera. Pastaj e rishikojmë. Shoku në Arbente isha ju lutë. Pritë një minutë, të remroj. Alo, urdërone. Arbente je? Po, unë jam. Bardyli jam, Bardyl Krasta, geologu. Aha, gëzojmë që më telefonuat. Kalova këtej për të parë disa analizat kampioneve të naftës dhe thashtë ju telefonat. Desha të takohen pak në ju. Në orën 4, mundeni, unë jam i lirë. Në 4? Mirë. Miru pafshë. Miru pafshë. Sa mirë bëtë që më telefonuat. Falemderit. Falemderit. Si vjen punë të naftës? Mirë, shumë mirë. Besoj se nafta gjendet në këtë zonë. Kjo është një sjarri që madh për gjithë. Sigurisht. Kurse për atë krimin e vjetër, ju kujtohet që biseduam? Po si s'më kujtohet? Ishim përsëri bashkë me anën atje, dhe din qëfar. Qëfar? Dëgjuam përsëri hapa. Si është e mundur? Njeri u hapat e cilit ju dëgjuat u gjetë. Që janë këto hapa? Ate po pyes edhe unë. Që janë këto hapa? A jeni sigurt për këtë? A jam i sigurt? Për ma te për ishim të dy bashkë me anën, kër i të gjuhon. Ju po më çuditni. Pa prisni një minutë. Alo, Petrosia? Jam Arbeni. Desha të pyes për qytetarin Veniamin Papa. E kemi kapur duke vendosur shenjën në tokat e ish çifligarëve. E kemi çuar në fshat për riedukim. Ka shkuar në kuadër
Në cilin fshat? Guras. Faleminderit. Do këtë mundësi fshatin Gurrës? Do prisni një minutë. Alo, fshati Gurrës? Foli këtu, i kabinat 3. Faleminderit. Fshati Gurrës? Jam Arbeni. Desha të dia dovet aty Veniamin Papa. E kemi dërguar për riedukim. Papa, këtu është. Aty është. Jo, mos e thërit. Vetëm kaq desha të di. Mirë, si të doni. Faleminderit. Njeriu me shishe ndodhet në Gurrës, pra hapat janë tjetër kujt. Kurson me anën ishim sigur se ishin hapat e ti. Hapat që keni dëgjuar për herën e parë ndoshte, për këto të fundit. Të kujt mund t'jenë këta? Ndoshta kanë lidhje me krimin e dikurshëm. Ju po më fusni një interesim për atë krimin. Ka qenë një vrasje të mërshme. Jëmë këtë kujtesa popullore e mangjallë. Në atja popullit e kanë njërë se kjo ngjarje i ka përcen kufit e një krimit zakonshëm. Ju keni të drejtë. Ky krim ka ndodhur në tetor të vitit 1923, në një kohë kur vrasjet ishin gjë e zakonshme. Pra në një kohë të tillë lufte, populli e veçoi këtë vrasje në kujtesën e tij. Pikërisht. Është tamam kjo gjë që më ka bërë për shtypjen të ngjarë. Unë ndesha me të rastësisht kur po kërkonja naftën dhe, ju them sinqerisht, në fillim nuk më bëri për shtypje, ashtu siç nuk e bëri edhe juve. Po pastaj kur e pash se si ishte ngulitur thellë në gjëgjen e popullit kjo ngjarje. Unë ju po më tërhiqni të mundte. Këtu ka dy probleme kryesore. E para kush e ka bërë vrasjen dhe e dyta cili është shkaku i vrasjes. Le të marrim të parën. Kush e ka bërë vrasjen? Dyshohet për një ekspedit të ujë, për ca kapuçon të zinj, siç quhen të gjithë. E këtu dalin një sër çështjesh. Ç'ishin këta kapuçon? Ç'ishte rojtari? A kishte ndonjë lidhje midis tyre? Ti e bër vrasje për prishjen e një barrelevi? Pikërisht këtë donjë të thonjë. Del një çështje tjetër. Ç'lidhje ka midis shkakut të vrasjes dhe prishjes së barrelevit? Është e qartë që ka një lidhje, sepse ka ndodhur të dyja në një natë. Megjithatë, hetimet duhen bërë me kujdes. Është vërtet shkaku i vrasjes prishja e barrelievit, apo barrelievi është prishur për të mbuluar shkakun e vrasjes? Po mbet ku kalojmësh. Edhe këtu del një pyetje. Ç'ishte ky barreliev? A i interesonte dikujt ta prishte atë? Bile, ndoshta këtej duhet filluar. Ç'ishte ky barrelev? Ana, po ç'ishte ai barrelev? Nuk ta kam thënë? Jo. Aty ka qenë gdhëndur një emblem e vjetur. Emblem? Ti mendon se mund të ndihmoj? Duhet pyetur për këtë muzeun e qytetit. Në muzeun tonë kemi objekte të zbuluara që ishin në kohët neolitit. Kemi dhe një sallë të veçantë ku kemi vendosur gravura që pasqyrojnë një periudhë pak të më vonshme. Më fal. Kurdo. Mua më intereson diçka tjetër. Çfarë? Ju me siguri keni dëgjuar për barrelievin e famullisë së vjetër që u dëmtua një natë shtatori të vitit 43. O, sigurisht që e di. Mua më intereson të di ç'ishte pjesa e dëmtimit. Po, kjo dihet, ajo ishte emblema e muzakajve. Ashtu? Po, muzakajt kanë qenë zotër të kësaj zone që ishë në shekullin e 13. A mund të ma tregoni emblemën?
Ai, jo. Emblemën nuk e kemi. Ku mund të gjendet? O, me siguri në muzeun e Tiranës. Më falni, ju e keni parë vetë emblemën? Natyrisht që e kam parë. Ajo është e vizatuar në pjesën e poshtme të barelievit në krahun e djathtë. Përse ta keni shkullur? Cilët? Ata që bën krimin. Megjithse nuk dihet me siguri se kush e ka bërë atë krim. Ç'është e vërteta, u bë shumë buj për këtë ngjarje, por mbeti e pazbuluar. Po u fol për një ekspedit huaj për ca kapuçon të zinj. Po u fol për këtë ekspedit, por në fakt u vërtetua alibi e saj. Më kujtohet, kam qenë nxënës në atë kohë. A mund t'i intereson të asaj ekspeditit huaj prishje ose vjedhje e emblemës muzakajve? A, për këte nuk mund t'ju them gjë. E gjithë kjo ngjarje mbeti një enigmë. Po, enigmë. Atëherë faleminderit. I lutem. Asgjë. Ishte një embleme vjetër e muzakaj. Po atëhere, përse do t'i vlende zhduke kësa embleme? Nuk e di. Këtu nuk mund të bëhet fjallë për që ishte kofishës e origjinë. Po? Djetë se muzakat ishte në origjinë shqiptare. Domeni t'yne ishte në qendrën e Shqipërisë, larkë kufive të huj. Po atëherë. Enigma mbetet për sëri enigma. Mos ndoshta është një krim ordiner, një vrasje e zakonshme. Në kush? Ti përsëri mendon për ata? Pa alibi. Djalli është mort. Çdo alibi mund të jetë gënjeshtër. Megjithatë, edhe në qoftë se krimi nuk e kanë bërë ata, ç'punë kishte vrasi me emblem? Ndoshta ndonjë çastërbim. Kush ishte ky rojtar? A mund kishte armiqësi me dikë? Ai kishte pak vite që kishte ardhur këtu. Asnjë armik nuk kishte. Sikurse nuk kishte edhe miq. Rronte vetëm. Mbaj mend. Kish ardhur nga largës, kish lëshuar rrej. Ai që se lëshon rrej, s'ka as miq, as armiq. Armiq do t'i ketë patur tepër larg. Mbaj mend. Mbaj mend kur e vran. Thank you.
thash. S'ka të bëj ky këtu. Gjetë kë ka qenë puna. Një gjë është e sigurt. Vrasja rojtarit plak nuk u bë për hakmarrje. A ishte njëri pa njëri. Kë krim duhet këtë lidhje me barelevin. Dhe i dyta kam zbuluar se që kishtë në pjesën e dëmtuar të barelevit. Qfar? Një embleme vjetër muzakajve. Ashtu? Po, po për këte duhet par fotografia në arkivin e shtetit në Tiranë. Nesër dhe të njësëm për Tiranë. Ti dhe të vish? Para dite ka mësim. Po, pas dite me trenin në orës 5. Mirë. Si ven kërkimet? Mirë, shumë mirë. Të dhënat flasin se ndodhemi për para një zone naftëmajtëse. A të ndihmuan plejtë? Sigurisht jëmë ndihmuan. Para shumë vjetësh, për këtë zonë është interesuar një inxhinier gjeolog italian. Dhe pikrisht në këtë kohë u ble një pjesë e kësaj zone. Dihet se shoqëritë huaj kanë ndërdhur para të lumtë atje ku kanë shpresuar të nxjerrin diçka. Po italianët vetë bën kërkime këtu? Mofta spatën kohë. Sidoqoftë nuk është kjo prova e fundit. Të dhënat shkencore flasin në favor të mendimit tonë. Megjithëse ka prej atyre që nuk besojnë se këto gjendet qoftë edhe një pikë naft. Gjithë këto ditë në fshat kam luar bisedat për kërkimet tuaja të naftës dhe për ngjarjen e famullisë, sidomos mbrëmjeve. Kjo është një gjë shumë e mirë. Të zgjosh mendimin popullor për para fillimit të kërkimeve shkencore të kësaj natyre është me të vërtetë një gjë e mirë. Fshatarët për këtë bisedojnë me pasion. Sigurisht, Ana. Ti e din se unë kam biseduar me shumë të moshuar të fshatit. Duke kërkuar shenjat e naftës së ndeshë me ngjarje që nuk kanë të bëjnë direkt me ti. Me vrasje, djegje, bandën e gjeladin beut. Nuk do të hash? Shko, ha me shosit. Ska gjë me të jam çdo ditë. Edhe bashkë do të kemi shumë kohë të rrinë. Vardje që për nga bukuria i ka zili çdo poet, sa doj ma të qoftë. Profesor, ju gjithë jetën ja keni kushtuar studimit të krimtarisë popullore. Që studime janë bërë në të kaluarën për folklorin tonë? Në të kaluarën janë bërë përpjekje kryesisht për grumbullimin e pasurisë folklorike. Edhe ato pak studime që janë bërë, nuk janë kanë qenë studimet të mirëfillta. Dhe këtyre studimeve
u ka munguar analiza e thellë klasore. Kan qenë studime të përcipta, të cekta, bile edhe të mangëta. Vetëm në ditët tona, në ditët e pushtetit popullor, mundi shkenca jonë të japi mendime... Alo, familia Kaso? Profesorin deshe u lutem. Po, profesor, cilat kanë qenë disa nga qëndrimet e shkencës tonë për folklorin e popullit shqiptar? Populli ynë në ndërshekuj ka krijuar një pasuri të madhe folklorike. Kam dëgjuar për një ekspeditë të tillë. Është thënë sikur ka qenë një ekspeditë folklorike. Megjithatë, nuk kam dëgjuar më që të flitet për të. Bile, as në revista shkencore, bile as në shtyp nuk u shkruar më për të. Mos ndoshta ata nuk kanë dashur të shpallin rezultatet e tyre. E pse? Ata nuk kanë pasur pse t'i mbajnë mshehur nga ne. Këtu s'është fjala as për naftë, e as për hekur. Jo, jo. Në qofë se ata kanë qenë me dëvërtet një ekspedit folklorike, duhet të kishin lënë në ngjurmë, ose... Ose? Ose nuk kanë pasur mundësi që t'i përfundonin kërkimet e tyre, se edhe koha ka qenë tepër pa përshtatshme. Profesor, po sikur ato të kenë patur tjetër qëllim, dhe folklorit jetë vetëm një maskim, kjo është plotësisht e mundur. Bile, nuk do t'ishte në ngjere. Gjithmonë për të mbuluar qëllimet kriminale janë përdorur emra të tillë tërheqër si shkencë, artë, kulturë. Do jemi në ekspedit për kërkim. Kurse këtu në mërëm e valzimin në fakultet. Këtu në dasmen e modrës. O, Arbeni. Ha, ishe në arshiv. Nuk gjetë gjë? Po, gjeta. Emblemat që në aty, po nuk shpjegojnë asgjë. Është një koleksion i tërë me luan, me shenja heraldike, me shqiponja me një apo dy krerë, me brirë dhije. Emblema kontësh, dukrish, kryezotërish. Qudi, po emblema e muzakajve, ku është? Ja, një emblem tipike e ngjashme me shumë të tjera. Shqiponja dhe ylli në mes. Ja, ylli. A mund tjetë kjo një arsye për ta zhdukur? Ylli? Aha, e kuptoj çdo të thuash. Por, po ta mendosh thellë, nuk ka asnjë logjikë. Po ja, ylli. E çfarë? Çnoll po që se ylli zhduket në një barelief. Mos do ta ndryshon të kjo ecin historisë.
Po, keni të drejt. Do t'ishte fare pa kuptim. Do t'ishte naive që ata të vinin nga anë e anës për të zhdukur vetëm një yll. Nga anë e anës. Vërtit. Nga kanë ardhur. Duhet përfunduar sa më shpejt përpunimi i materialeve të gazokarotazhit. Në përfundim e si për janë? Veç kam një vërejtje për ty, për punë e kërkimeve me plejt. Pse nuk jeni d'akord? Duhet në vesh të gjithet ndjeni për përfundimin. Është një punë që nuk e kemi vlerësuar sa duhet. Një minutë. Do më thënë, zbulimi barelievit të shkatruar nuk e zgjidhe nikun. Po të nisesh nga mendimi se krimi lidhet me zhdukjen e diçkaje të kthendur në gur, atëherë them se enigma bëhet akoma më e koklavitur. Ke filluar të hysh një rrugë të koklavitur derisa e shkallëzon enigmat. Enigma mbetet enigma. Matematikisht ajo mund të shprehet me infinitin. Matematikisht ndoshta, po praktikisht edhe enigmat janë si gjëgjëse. Disa më të leta, disa më të vështira. Deri dje, unë shpresonja se çelësi i enigmës qëndron në figurën e barelievit. Bile besonja se ky vizatim nuk do të gjendet në muze. Po që sekret qëndron në një emblem që mund të shohë kushdo. Po ndoshta ata që kanë bërë krimin nuk e dinin se ekziston një kopje e barelievit të shkatëruar. Nuk e besoj. Dora e tyre ka qenë gjatë. Në gjukatën e lartë, dosja e krimit është e mangët, ndërsa gazetat, rrotull datës që është bërë krimi në bibliotekën kombëtare mungojnë. O, këto mund t'jenë në rëstësi. Ata kanë pasur dorë të gjatë. Ata, djalli e mortë, kush janë ata? Ata, po, e zëmë se janë kapuçonët. Duhet njësësh nga një hipotezë që të vazhdosh më tej. Vecë nga hipoteza me e besushme. Kurse kjo, kundërshtohet që në fillim nga një alibi e dukshme. Alibi. Në fillim, çdo alibi e re me duket si e pakundështueshme. Pastaj, kjo është hipoteza më e besueshme. E pse? A kemi biseduar për qafën e Helmingës? Mm-hmm. E pra unë i besoj asaj. Kjo është intuita e holle e popullit. Ecim? Edhe unë i besoj asaj. Superfuqit mundohen me të gjitha mënyra të pengojnë luftën shlirimtare të popujve, cënojnë sovranitetin kombëtar të shteteve, pasi zbatojnë politikën e fuqisë së madhe. Shkaktare dhe fajtore për këtë është politika hegemoniste e ekspansioniste e superfuqive, është politika e tyre e ndërhyrjeve, janë bashkëpunimi dhe rivaliteti i tyre për shtirjen gjithnjë dhe më shumë të zonave të influencës. Ato përpiqen të krijojnë një paqëndrueshmëri të vazhdueshme mbi të cilën mund të qëndrojë dhe përparojë hegemonizmi i tyre. Këtij qëllimi diellëzor i shërbejnë edhe planet e partisë për çarmatimin e përgjithshëm, ndezja e konfliktit dhe sovjetikët. Plot blica aparatesh fotografike. Helen që fshihet prapa tyre bos sheshëve. Kjo është një lojë e kurdisur që po luajnë tani superfuqit. Kam folur për dosjet e shkullura. Shumë takime, përqafime, biseda bëhen gjoja për të mirën e popujve, por prapa tyre fshihen tradhëtit. Ja dhe bota e tretë. Na e ndanë botën thela-thela si protokoll.
A është kjo? Jo, jo, nuk është kjo. Megjithse kanë kaluar shumë vjet. S'ka padru i lëvizatimi, u së mbaj mendet e. Nuk është kjo. Jo, nuk është kjo. E kam parë shumë herë atë gur. Kishte një fytyrë luftëtari me shpatë dhe gjufka në këpucë. Po tjetër? Yllë nuk ishte. Kishte ca si gërmë. Një shqiponjë dhe një dy si gjerprinjë. Si? Nuk e di qishin. Qenë një dy vijat të përdredhura.
Stefan Hauria. Që bënë këtu? Me s'u afro. Do me thënë ti qenke. Me s'u afro për të themë. Ti qenke farën vetë. Me s'u afro se të thyve i kokën. U legurin, Stefan. Stefan, në këtë moshë që ke kjo nuk të ka hije. Pusharë, pusharë. Së të ka fare hije, Stefan! Iko rik, iko ik tutje. Sa erdhe ti nga të rove gjithë dynjan. Iko largohem nga fshatyn. Ti e djallë. Shiko punën të ndë më mirë. Po pse? Që punë të prishet ty? Apo nuk të pëlqen që kërkojmë naftë? Ti e djallë me brira. Largohi të thashë! Ashtë që s'te ka fare hije, Stefan. Mirë, mirë. Po largohëm.